civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Civili dhe njësia e organizatës Civili i Gjelbër kyqen në diskutimin jo formal publik lidhur me sallën universale. Këtu bëhet fjalë për një objekt që paraqet simbolin e solidaritetit, i ndërtuar pas tërmetit në vitin 1963 në Shkup, i lëshuar në përdorim në janar të vitit 1966. Gjatë ekzistencës, Salla Universale u shndrua një nga qendrat më të rëndësishme kulturore jo vetëm të qytetit të Shkupit, por edhe për gjithë vendin. Prandaj, Civili është me qëndrim se ky objekt i rëndësishëm meriton debat të gjerë qytetar dhe vendimin për fatin e tij. Duhet kërkohet zgjidhje për çështjet edhe në nivel ndërkombëtar, ndërsa vendimi përfundimtar duhet të merret pas mbajtjes së një referendumi konsultativ lokal për fatin e Sallës Universale. Të nxitur nga kolumna e Sash Ordanoskit, pse jo referendum qytetar për Sallën Universale, Civili vendosi të merr iniciativë për referendumin për Sallën Universale, nëse do të ndërtohet në vend të ri, nëse do të restaurohet objekti aktual ose do të ndërrohet, ose do të rënohet, ndërsa në vend të saj do të ndërtohet një park. Për këtë çështje dhe çështje tjera lidhur me këtë temë jemi të mendimit se është më mirë të organizohet një referendum. Ylberi, Bilbili Art, Festivali i Xhazit Shkupi, Nota Fest, koncerte, shfaqje, ngjarje të mëdha kulturore, shoqërore janë vetëm një pjesë e atyre që janë organizuar në Sallën Universale. Ky objekt të njerëzit nxit emocione, kujtime, identifikime me ambientin dhe kohën për shumë gjenerata me radhë. Nga ana tjetër janë argumente dhe planet urbanistike dhe dëshira që Salla Universale të fitojë edhe më tepër vlerën të një qendre multimediale që do t'i kënaqë aspiratat kulturore dhe shpirtërore të qytetarëve dhe do të jetë vendi në të cilin do të njihen jo vetëm shkupianët, por secili që është pjesë e skenës kulturore dhe artistike në këtë vend.